Instituti i Kosovës për drejtësi në kuadër të programit edukimi që nga marsi vitit 2021 ka zhvilluar aktivitete me studentët e fakultetit juridik përmes klinikës ligjore në kuadër të qendrës për edukim profesional të Institutit Kosovës për drejtësi. I gjithë programi i klinikës ligjore zgjat 3 muaj, ku përfitues janë 20 student të gjitha komuniteteve. Gjatë programit, studentët zhvillojnë aktivitete të shumta, të ndara në 3 pjesë: monitorimi apo pjesëmarrja në seancat gjyqësore, ofrimi i ndihmës juridike falas apo puna praktike në zyrë, aftësimi profesional. Monitorimi apo pjesëmarrja në seancat gjyqësore. Përmes këtij aktiviteti, studentët njoftohen përsaafërmi me administrimin e proceseve gjyqësore, si dhe me procesin e raportimit të monitoruesve nga këto seanca. Nuk ka që jam veprimi rregull, dhe të arritëm në përfundimin e duhur. Do të merret vendem jashtë seancës. Projekat pravne klinike za mene predstavlja odlično iskustvo. Na projektu sam mogao da implementiram i da uporedim znanje koje sam stekao na fakultetu sa praksom koja se odvija što u sudovima, što u tužilaštvu. Sastojala se iz praćenja ročišta kao i određenih predavanja koje su se konkretno fokusirala na praktične delove primjene prava u kosovskom zakonodavstvu. Ofrimi i ndihmës juridike falas apo puna praktike në zyrë. Përmes këtij aktiviteti, studentët pranojnë, analizojnë dhe zgjidhin raste reale në mentorimin e stafit të qendrës për ndihmë juridike falas të Institutit Kosovës për drejtësi. Aftësimi profesional. Përmes këtij aktiviteti, studentët trajnohen me qëllim të ngritjes së tyre profesionale, lidhur me tema të ndryshme të sistemit të drejtësisë në Kosovë. Këto janë elementet më të rëndësishme sa i përket arbitrazhit. Për këtë grup të studentëve, trajnimet e mbajtura janë zhvilluar nën përkrahjen e programit të USAID-it Drejtësia Komerciale, të cilat kanë përfshirë tema si arbitrazhi si mekanizëm alternativ për zgjidhjen e kontesteve, rëndësia e drejtësisë komerciale, ndërmjetësimi si mekanizëm alternativ për zgjidhjen e kontesteve, trajtimi institucional dhe ofrimi i ndihmës juridike falas në rastet e dhunës në familje. Ka qenë një përvojë e mrekullueshme. Kemi pasur mundësi të shohim disa dimensione të fushës juridike, duke filluar që nga ana teorike, ku në përkraje me USAID kemi pasur mundësi që të ndjekim trajnime, sidomos në anën e fushës komerciale, e cila tashmë në të drejtën tonë është duke u inkorporuar në masë të madhe, edhe natyrisht që kemi mësuar se tashmë ka nevojë për kuadro profesionale në këtë fushë. Në pjesën e fundit të programit, studentët kanë ndërtuar një rast të natyrës komerciale dhe përgjatë këtij procesi, përveç mentorëve nga Instituti i Kosovës për drejtësi, ata janë këshilluar edhe nga gjykatës profesionist të Departamentit për çështje ekonomike. Këtë rast dy për shembull mirë, po nëse nuk kontestohet lartësia. Kur e kanë ftuar ekspertin sa më. Do të marrë vendim prapë. Do marrë vendim për të ftuar. Ata merr vendim kalon në shërbimin kryesor. Rastin e ndërtuar, studentët pastaj e kanë prezantuar në gjykatore në gjykatën themelore në Prishtinë. Studentët kanë simuluar procedurën gjyqësore, duke praktikuar në mënyrë të drejtë për drejtë gjithçka që kanë mësuar nga ky program. Nxirret provë re me ekspertizë të komunikacionit. Faleminderit e nderuar zona gjyqtare. Nderuar gjykatëse, nuk pajtohem. Jo, e nderuar gjykatëse në këtë. E bën me automjetin edhe. Megjithatë, Po e nderuara gjyqtare, Vetëm do të shkarkojmë vonesa të panevojshme. Raportin e policisë, këtë si pasojë ka bërë një frenim të vroçëm. gjykata merr këtë aktvendim. Kemi pasur pjesën e monitorimeve, ku kemi pasur mundësi që në praktik të shohim se si zbatohen procedurat cilat i kemi mësuar në teori. Edhe është përfshirë edhe gjykimi i stimulun, e cila ka qenë një përvojë gjithashtu shumë e mirë. Kemi pasur mundësi që së bashku me kolegët të inkorporohemi në hartimin e shkresave të ndryshme edhe në ndërtimin e rastit, po gjithashtu kemi pasur edhe mendimet të profesionistëve
ku janë përfshirë gjyqtarët e Gjykatës Themelore në Prishtinë, Departamenti për Çështje Ekonomike, të cilët na kanë dhënë sugjerime, këshilla se si duhet që të sillemi në momentin që jemi duke ushtruar profesionin, por gjithashtu edhe mbi rregullat procedurale të cilat kanë me na udhëzht shumë në të ardhmen. Sama pravna klinika nam je omogućila da kroz više faza steknemo jedno dobro i korisno iskustvo kao i odskočnu dasku za dalje obrazovanje i za dalje odabir karijere. Përmes këtij programi të IKD-s, studentët përfitojnë njohuri teorike dhe praktike mbi zhvillimin e proceseve gjyqësore, mbi ofrimin e ndihmës juridike falas, duke ngritur aftësitë profesionale dhe shkallësitë si jurist të rinj. Kjo përvojë në këto klinika ka shërbyer që një numër i studentëve të dalluar të punësohen si monitorues në IKD, por edhe në organizata dhe institucione të tjera.